E mbërthyer nga emocionet, gjithë ndrojtje e me hapa të pasigurtë e nisi ditën e parë të shkollës, dijes. Jam e lumtur që nisa shkollën. Kam pak emocione. Nga kjo klasë, fëmijët që ulen për herë të parë në banka fillojnë rrugën e gjatë dijes. Teksa disa që ndronin të heshtur, të tjerë tregojnë se kanë pritur me padurim nisjen e mësimit. Jam shumë e lumtur sot për ditën e parë të shkollës që do mësojmë shumë dhe se njerëzit bëhen shumë të zgjuar. Më pëlqen shumë shkolla. Për arsimtarët, pavarësisht eksperiencës së gjatë, çdo brez i ri sjell sfida të ndryshme. Mësuese Zahide Lleshi e përjeton çdo shtator me emocion. Çdo vit që marr klasë të parë janë fëmijë të rinj, janë prindër të rinj, emocioni është i papërshkrueshëm. Nisja e mësimit të hënën e 12 shtatorit riktheu gjallërinë në oborët e shkollave. Mësimi prisi dhe jam shumë e lumtur, me shumë dashuri. Do të ikë në klasë të dytë edhe do të kënaqem shumë. Dhe mezi po pres të takoj mësuesen. Do takoj shokë të ri dhe po mësuesen. Kanë marrë me vete lule për ata që do i mësojnë e edukojnë, por nuk kanë haruar as këshillat e prindërve. Sillu mirë, mirë ndonjë notë të mirë, mëso. Në merak për ecurinë e të vegjëlve janë prindër e gjyshër. E lumtur sepse ky është miq që don shumë shkollën, emocione pafund edhe ne si prindër. Besoj inshallah të ecim mbar. Në Tiranë, në më shumë se 20 institucione arsimore, mësimi do të zhvillohet me turne. Drejtoria e shkollës, Abaudin Gabrani, Astasikeri, ku do të zhvillojnë mësim pas ditëve nxënësit e shkollës e Minduraku, thotë se janë marrë të gjitha masat. Procesi mësimor në shkollën tonë përfundon orën 12:10, pa shkurtuar asnjë minutë orët, do të pastrohen ambientet, do të ajrosen, dhe në orën 1 vinë nxënësit e Minduraku dhe ku do të zhvillojnë mësimin normalisht. Ky vit i ri shkollor nisi me 10.000 fëmijë më pak. Sipas dhënave paraprake të Ministrisë së Arsimit, rezulton se në sistemin parauniversitar, përfshirë edhe shkollat profesionale, janë regjistruar rreth 450.000 nxënës nga 460.000 që ishin vitin e shkuar. Në banka, për herë të parë këtë shtator, u ulën 29.000 fëmijë nga 30.000 vitin e kaluar.